Zgjedhjet lokale të tetorit do të jenë të nxehta sidomos për Kërçovën. Qarkullojnë emra të ndryshëm tani më të njohur për publikun si nga BDI, Alianca për Shqiptarët si dhe nga partitë tjera. Dy ciklet e kaluara zgjedhore të zgjedhjeve lokale, Partitë Shqiptare kanë përkrahur kandidatin e BDI-së Fatmir Deharin, I cili ka marrë shumicën e votave dy mandate radhazi. Por kësaj radhe, diaspora ka insistuar që komuna në mandatin e ardhshëm t'i takoj diasporës. Së fundmi si kandidati diasporës paraqitet Xhevdet Spahiu, I cili jeton dhe vepron në Zvicër. Ai thotë se ka marrë dritë jeshile nga Ali Ahmeti për të kandiduar në këto zgjedhje me qëllim unifikimin e votës shqiptare, duke marrë parasysh faktin se vota e diasporës është vendimtare. Me mobilizimin e diasporës, me përkrahjen e të gjitha partive politike dhe shoqatave jo qeveritare që veprojnë në Kërçovë, me përkrahjen e BDI-së si partia më e madhe, dhe veçanërisht kryetarit Ali Ahmeti, jam I bindur në fitoren tonë të përbashkët. Ai thotë se Kërçovës I duhet një kandidat që do të ketë guxim dhe mundësi të kërkojë votën e çdo kërçovari pavarësisht bindjeve politike, sepse në këtë mënyrë unifikohet vota shqiptare, duke sjell edhe freskinë në Kërçovë. Ai pret përkrahje edhe nga partitë tjera politike në vend. Sot sfida jonë është ruajtja e Kërçovës. Kërçova ruhet vetëm me zhvillim ekonomik, punësimin e qytetarëve sipas kualifikimit, rritjen e rrogave minimale, spital dhe mjeksi bashkohore, kushte më të mira në përshkolla. Me pasuri natyrore, njerëzore dhe pozitën gjeografike që ka Kërçova, kjo mund të arrihet shumë lehtë, sepse në Kërçovë për momentin nuk jetojnë shumë banorë dhe me pak investime mund të arrihet punësimi I krejt qytetarëve. Në muaj nëntor edhe kryetari aktual Fatmir Dehari në intervistë për televizionin 21 la të kuptohet se është I gatshëm edhe për një mandat të tretë. Jam I koncentruar tani për vitin që na vjen apo për muajt që na vijnë pastaj. Janë punët që kam përballë, premtimet që kam dhënë para qytetarëve. Na mbesin edhe disa muaj deri në zgjedhjet lokale dhe mos harrojmë, nuk punoj në asnjë moment për të fituar zgjedhjet. Por punoj për të realizuar projektet, për të realizuar ato premtime, për të realizuar ato prioritete, për të realizuar ato projekte që vijnë prej qytetarëve, thjesht punoj për të realizuar një të ardhme apo për të mundësuar një të ardhme më të mirë të këtij qyteti. Ditë më parë në emisionin Klik Plus u përmend edhe emri I Fatmir Limanit si kandidat I pavarur, ndërsa disa ditë më vonë I njëjti e shpalli kandidaturën e tij dhe zyrtarisht. Televizioni 21 ka kontaktuar edhe partitë tjera në Kërçovë, nga Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, që ndrojnë atë se do të dalin me kandidatin e tyre, por nuk e përjashtojnë mundësinë e bashkëpunimit, duke deklaruar se me emër konkret do të dalin pas regjistrimit të popullsisë. Nga VMRO DPMN-ja thonë se për kandidatin e Kërçovës do të vendos kryesia e kësaj partie në Shkup, ndërsa nga LSDM-ja vazhdon heshtja duke mos dhënë asnjë detaj.